Nuk është në rregull. I këta trit pak ju në habit veç edhe të rejat, nuk o foj vis të djemt, po edhe të vojzat është foj. Pasha zotën, po nuk pa thëmë për krenë përgjësi, po shumica edhe për vojzav, edhe për djemve, ju në rregull. Ju në rregull, motër. Pse? Martesa nuk bëhet për ditë. Martesa du të mu bëhen një herë, mu kujtu, me vetë, unë të thash, djali i jam, nipi jam, nuk e njesh që të rëthinë, so e njohune. E njesh që të vojtë shemëll, njoftohet, vesh kur të vjenë shemëll, babloka, baba, e kum gjetë, ju më njoftu, kështu, kone, mas 2 mujve, 3 mujve, halo pa martu, u prej shumë. Nuk pa kallëzojnë ojti motër. Nuk pa kallëzojnë. Duhet me kallëzojë babës, ose babgjyshit, se unë jam babgjysh në këtë shtëpi, duhet me kallëzojë. E kum njoftu filon qike, filon shoti, filon qyteti, pa mund parazysh. Me këtë regu, atëhere, është obligim i prindit me shku me vetë pak, një kojshit tina, një meka, një sebepa, po ju, nuk të regojnë heq, të një kur të bëhet të të bëhet. Ja, nuk në rregull. Se bëhet edhe vojza me behune, nështë vojza nuk në fajtuar, djali në fajtuar, po e bënë edhe vojzen me behune. Nuk ka nevoj për motër, nuk ka nevoj. Se forca në ka qitë edhe për shpija, forca në ka djekë krejt, në ka masakru, në ka bon që mësë, forca. A mos pa forcë, pa dosene, nuk bon. Nuk bon, bre. Ndër të tjerash, Halimi tregon se pse nuk vazhdoi të jetonte me djalin e parë pavarësisht dëshirës. Unë se do më shti me full, po flasë. Unë ku i kom do se i kom 4 djemë. Një jeton në Lipjan, 3 jenë këtu. 2 këtu, një në trullin e vjetër atje. Për kur kum vendos me i do djemt, kum mendu me shku me të modhin. Se hamu majnë ngushmi, hamu është njeri puntuar, njeri për qështë ta lëpsh. Mirë po i ka 3 djemë. 3 ju kanë bon për martesë, dvoglin e konë vit 2 në shkollë të mesme. Në kupton. Edhe gruja, patet me orë me qiton që jem. I vagja? Po, thash, vallohi, kush që m'jek pit modit s'ka posë. Thash, po, ju më kujtue, thash, ju më kujtu bre, të ishu që thash, me shku me të modin, bon me se bep, thash, jalon thëmin pa martu. Thash, se, thash, nuk pedo vjehrin edhe vjehrin, jo pedo babgjyshin edhe babgjyshin. Thash, ju, kështu këti të vogli, te ti bohën thëminja, na hetëmi, thëminja martuhen.